dhe me këtë histori e mbyll në qafën e madhnushme një nga dietarët e mëdhej të Hymetit më parshëm ka ato që tha Hasan el Basri. Vazhdonte duke bëu ai tavafin qafën e madhnushme. I bën çudi i gjë. Ishin dy djemtëri edhe e kishin nënën shtri në një mbajtse edhe po bënin tavafin dhatë. I shikonte me kujdes dhe i pa që ato ishin zellshëm, vetë kishin me kënaqësi tavafin dhe haxhin që po bëshin edhe nënën e mbajtshin me shumë kujdes. Edhe i afrohet me tak derisa ja gjen kohën dhe i tha kush është kjo grua e moshuar, tha nëna jon. Tha po mbohet qefi që ajo sjeka e mundshme dhe ju e pas keni prua të nhaq. Ç'është historia juaj? Tha gjithë jetën e ka pas me merak të madh me boaxhin. Dhe ne thoshim hë sot hë nesër, vitin që vjen, vitin që vjen dhe iku dhe usmu. Dhe sa herë përmendë qapën e madhnushme me boaxhin, një nga shtyllat e Islamit, i dilçi lot. Dhe ne e vendosëm me forcë madhe. Me vendosmëri të madhe, me merak të madh se me babën me nënën s'ka më. Nuk i takoni triut musliman dhe muslimane. Sot i pjesë e perëndimit është shpërtar turp. Vetëm fund vitit i bën apo si bën i telefon. Kam dëgjuar ngjarje rënqjell se kur kam qenë andej. 2 kilometra e kishte vajza prindin. Thotë një shqiptar që e kam takuar më mori në mëngjes dhe më tha, i rash na 2 herë natën telefonit. Me makinë ishte 30 sekonda. 2 kilometra ishte në kam. Tha shqip se s'më shpërgjigj natën. Dhe shkoj tha hy me shumë nga dalë se ishte shpia tjetit, 2 kilometra nuk vinte, gjithë natën s'kishte ardhë, dhe i gjej që ishte rëzuar nga shtrati dhe kishte mbetur në koridor. Gjithë natën, në ftohët aty, dhe zvinte fëmija me e pat 2 kilometra. Kjo është të vindënimi i Zotit nga gjitha anët, të mungoj kultura minimale, me gjithë se për gjërat tjera mund t'jenë kulturum, të kjo jo, kjo është turbi madhë për njerëzimin, që 500 metra, 30 sekonda me makinë, 2 kilometra dhe prapë zvjen dhe i thu komshiut vetë që e ka afër. Kjo është që ti mos mendosh as i gjë nga ajo që ka bërë babai dhe nëna. Kjo është humbur zgjenia se e humbur Zotin dhe e humbur njerëzimin. Hashalila e humbur babën dhe për nënën. Tha dhe ne e morëm me vendosmëri dhe jemi sot në haxh. Dhe kur e njohën që ishte dietari i madh Hasan el Basri than, çfarë kemi bërë ne për prindin me këtë sakrificë madhe? Tha heshtni aty. Ajo është vetëm një goditje që i keni dhënë kur keni qenë barkun e saj. Kjo është. E ke parasysh nana kur është në muajin e fundit, në veçanti kur e godet fëmia ka dhëmbje, që është akoma në barkun e saj. Por nana nuk ndjen dhëmbje, sa e ka i dashurit madhe për fëmin. Pa lind akoma. Dhe i tha hesht sa asgjë s'keni bërë, përveç se një goditje që i keni dhënë, kur ajo ka qenë shtatë zënë në muajin e fundit. Kjo është të mësosh Islam real. Lezër motrat ndërua, 33 ju, begatofti i madhi Zot. Kjo është ta qush ta mom babën dhe nënën t'i apësh hakun që meriton. Bësh sakrifizat mëdhaja dhe thu nuk kam krya asgjë përveç se një natë ftohtë kur është quar babaja se nëna, vetëm kanë mbuluar pak. Dhe kaq kam kryur nga kjo sakrificë e madhe që po bëj. Kurse sot dhe me bona i diçka fëmija, ja përmend prindit duke i thënë, kam bërë shumë për ty se më bërë barë jetës. Hashalillah, ky nuk është Islam real, ky është devijancat që bëhen. Islami real është që mas të madhi Zot për vetë alejhi selam vjen nana dhe babai i qofshin fal atij që na mësoi neve Islamin bukur dhe të pastër. E kulumat estemiun wa astaghfirullahi li wa lakum wa li sa'iril muslimin.